Televizikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edhe një tjetër takim tonin këtu në Gjurmët, në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetit për zemër të përgjithë miqtanë të cilët janë duke na ndjekur në Republikën e Kosovës në platformën kablore, gjithashtu në kanalin zyrtar në YouTube RTV Alpse Official dhe faqen zyrtare të Facebookut RTV Alpse. Ne vazhdojmë bashkarisht me fushatën zgjedhore zgjedhjet këto lokale të cilat do të mbahen në Republikën e Kosovës me datë 17 tetor. Ndërkohë që unë jam shumë i lumtur që pikrisht në edicionin e sotëm të Gjurmët më nderon me prezencën e ti një djalosh i cili ka një përvoj jashtëzakonisht madhe të jetës së tij jashtë Kosovës dhe përvojën e tij do që ta sjellë këtu për të mirën tonë dhe gjithë bashkëqytetarëve të mi të komunës së Rravecit. Ai vjen nga rradhët e lëvizjes vetëvendosje, ndërkohë që garon për një nga antarët e Asamblesë Komunale në zgjedhjet e 17 tetorit. Zonja dhe zotrinj, me mu dhe me ju bashkë Muharrem Shtavica. Muharrem, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë si ju gjetëm. Fillimisht të më lejoni të ju falenderoj për ftesën që më është bërë nga ana juaj. Shpresoj të kalojmë çaste të bukura për gjatë këtyre minutave që do i ndajmë së bashku. Unë jam i sigurt sepse kam të bëjmë me një politolog, me një njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare, me një analist kur është politikë bërje në vend, rajon dhe në botë dhe kam përshtypjen që nga ky bashkëbisedim i yni jo vetëm që do dalin gjërat e bukura, po edhe një program të cilin ne do e shpalosim, apo jo me cilin program ti do dalësh edhe para elektoratit. Por për gjitha, dhe më thënë kronologikisht do të shkojmë. Zgjedhjet e 17 tetorit janë afër, pak ditë na kanë mbetur, sa je i përgatitur ti personalisht? Po, natyrisht, kandidatura ime për Asamble Komunale është zyrtarizuar që nga data 14 gusht, andaj mund të them lirisht se jam me vedijen e plot dhe vullnetin tim politik, i kam hyrë kësaj gare. Gëdishmëria ime për balë këti procesi më bën më të perfekcionuar, si dhe më të ndërgjeshëm duke ditur për sfidat dhe punët e shumëta që në presim. Për këto punët dhe për pikat ndoshta të fokusit tënd, ndoshta pak më vonë, mirë po për gjithë miqtë e Radio Televizionit Alpse, ne përndryshe targetin e kemi diasporën dhe thash në fillim ti shumë vite jashtë a Kosovës duke jetuar dhe duke vepruar. Pak fjalë për profilin, për atë të themi pjesën e edukimit, pjesën e ngritjes, formimit, po edhe të politikë bërjes. Po, unë kam lindur këtu në Rravec, shkollimin fillor e kam përfunduar këtu në Rravec, shkollimin e mesëm në Prizren, kurse studimet e mija universitare i kam përfunduar në Turqi, pothuaj se 19 vite jam në Turqi, për herë të parë kam shkuar në shtetin Turk në vitin 2011, gjatë ati viti kam qenë i koncentruar në të nxënjet e gjuhës turke, më thonë në shkollën përgatitore për gjuhë huja. Ai vit ka qenë vitim vendimtar për procesin tim të studimeve. Gjatë vitit 2011 e përfundova kursin e gjuhës turke dhe aplikova në për universitetet ndryshme. Kemi pasur të drejtën që brenda Turqisë të aplikojmë në 10 universitetet ndryshme. Nga gjithë ato universitetet, unë fitova 3 më të mirët, ndër më të mirët në Turqi. Dhe vendimi im përfundimtar ka qenë që ta zgjedhë degën marrëdhëniet ndërkombëtare, e cila ka qenë 100% në gjuhën angleze, ku aty kam korë mjaft sukses, si nga ana e profilit tim si intelektuali arshëm që do të bëheshe, po ashtu jam njohur edhe me kulturën, me traditën e Turqisë, po ashtu edhe me studentët ndërkombëtarë të cilët kanë ardhur në Turqi dhe i kanë vjuar studimet e tyre nga vendet më të ndryshme të botës, qoftë nga kontinenti aziatik, evropian, nga Afrika, kështu me radhë. Pra, për gjatë 4 viteve të studimit tim bachelor, kam qëndruar në Stambol, në Universitetin e Okan. Studimet kanë qenë gjithat 100% në gjuhën angleze. Kam pasur rastin që gjatë studimeve të mija të bachelorit,
të shkojnë një pjesë të kohës në Gjermani përmes programit Erasmus, program ky që studentët më të dalluar ose ata që i kanë kaluar testet e kalueshmërisë për gjuhët huaja kanë pasur drejtën ta fitojnë bursën dhe të studiojnë në Gjermani. Unë kam qenë njëri prej atyre kandidatëve që kanë fituar bursën e Bashkimit Evropian. Pra gjatë një semestri kam qëndruar në Gjermani, në Universitetin Friedrich Schiller në Jena. Ka qenë një eksperiencë mjaft e mirë për mua, qoftë në aspektin e studimeve të mia, po ashtu jam njohur për sa afërmi edhe me kulturën gjermane, me traditët e tyre dhe kështu me radhë. Pra studimet e mia që i kam përfunduar në Universitetin Okan, përveç se më është dhënë një drejtë që t'i vijoj aty studimet, pra jashtë të kësaj fitova dhe bursën e Bashkimit Evropian dhe ishte një ndjenjë e jashtëzakonshme për mua. Pas përfundimit të studimeve bachelor, nuk u ndale me kaq, vazhdova edhe me studimet master, aplikova në Universitetin e Marmaras, i cili universitet është në top 10-in më të mirë nga universitetet turke. Vazhdova me drejtimin e njëjtë, nuk desha të bëj laramani në drejtime, domethënë kam qenë vertikal në drejtimin tim. Aty kam qenë gjatë vitit 2016 e fitova universitetin dhe 2019-ën kam diplomuar, ku për temë të diplomimit kam përzgjedhur çështjen kufitare në shtetet e Jugosllavisë dhe fokusi im ka qenë problematikat e kufive të shtetit të Kosovës me shtetet fqinje që ka, duke marrë rastin e Maqedonisë, Mali i Zi, po ashtu edhe me përballje që do të ketë shteti i Kosovës gjatë procesit të demarkimit të kufirit edhe me Serbinë. Në vitin 2019 e përfundova, e mbrojta me sukses temën e masterit, po e pash që pasi hyra kësaj faze të hulumtimeve të akademisë, atëherë thash pse të ndalohem me kaq, pse ti thon stop këtu, ku mund të vazhdoj edhe me tutje, aplikova edhe për doktoraturë. Këtë rast ishën nga ata fatmirët që e fituan bursën e shtetit turë, dhe më thënë, jam tani në studime doktoratës në Universitetin Akdeniz në Antalya të Turqisë, jam kandidat për PhD, më kam betur vetëm tema dhe kjo është e gjitha. Përveç studimeve të mija, jam marrë normalisht edhe me punë, me angazhime. Kam qenë praktikant në konsulatën e Republikës së Kosovës në Stambol për disa muaj. Jashtë asaj po është komponuar edhe në Spitalin Universitar Okan, aty ku edhe i kam përfunduar studimet bazike. Kam qenë asistent për regionin e Ballkanit, jam marrur me pacientët që vishin nga trevat e ndryshme të Ballkanit, duke i marrë nga Kosova, Shqipëria, Bosnia, Maqedonia e kështu me radhë. Po ma bën zemrën malë, tek sa po të gjoj me gjithë këtë përvojë, do më thënë, madhështore në universitetet më prestigjioze në Turqi, më pas edhe në Gjermani, ti vjen dhe i futesh gatës për Asamble Komunale. Arsyeja, çfarë të shtyri? Po, unë gjithmonë kam qenë ai njëri cili jam ballafaquar me problemet që i ka pasur Kosova për gjatë këtyre 20 viteve pas përfundimit të luftës. Si një student i cili ka jetuar një pjesë të madhe në mërgim, gjithmonë mendimin e kom pas, atë ndjenjen e kom pas që të kthehem në Kosovë dhe të kontriboj. Njëra prej arsyeve që më ka zhgënjur gjatë këtyre 20 të kusur viteve është edhe keqqeverisja që i është bërë popullit, më thonë, komunitetit tonë nga liderët të cilët mendoj se qëllimi i tyre nuk ka qenë që të ngrisin nivelin e dijes, nivelin e zhvillimit ekonomik këtu, mirë po besoj se ata, më thonë, për interesët vetjake, interesët personale kanë bërë që mos, mirë po në anën tjetër është lënë mbrapa edhe zhvillimi dhe prosperiteti i zhvillimit të Kosovës. Pra, gjithmonë, ai ka qenë ai prekupimi im që një herë
thënë, sa po ti përfundoj studimet në Turqi, të vi këtu të kontriboj, mirë po, jo si individ për nevojët apo interesët e mija personale, por që t'ja shtrim dorën edhe qytetarëve tanë, që ta të shohin ata diçka në dritë, më thënë, të shohin zhvillimin, të shohin mirëqenien e tyre në punë dhe në aftësitë e tyre të studimeve të intelektualitetit e kështu me radhë. Pra arsyeja kryesore imja ka qenë që të vi këtu të tërgohem dikushi për të mirën e këtij popullit, që gjithë atë bagazhin që ka marrë në mërgjinë, më thënë, në studimet e mija, sa kam qenë në Turqi, ti paraqes para popullit dhe të jem shërbyes i popullit të kontriboj për këtë vend, nga se këtu jam lindur, jam rritur dhe besoj se tani pjesën më të madhe të kohës dhe e kalim këtu në vendin tim. Patjetër, dhe ajo jam i sigur që përvoja jote europiane do i ndihmoj shumë, do i hyn punë shumë të rinjve dhe jo vetëm po edhe gjithë bashkë qytetarëve. Pse lëvizjeve të vendosje? Pse zgjodhe që kontributin tënd ta japësh pikrisht në LVV-n e jo në ndonjë subjekt politik? Çfarë kishte lëvizjeve të vendosje që nuk kishin subjektet e tjera? Po, mishrimi im me lëvizjen vetë vendosje nuk fillon vetëm në këto zgjedhjet lokale që të mbahen tani më 17 tetor. Edhe pse adhyrimin tim zyrtar në lëvizjen vetë vendosje e kam bërë tani rishtazi, ajo dihet për shkaqe të distancës së studimeve të mira që e kam pasur jashtë vendit. Mirë po, edhe gjatë qëndrimit tim në Turqi, ne kemi pasur grupin studentori, cili është quajtur Unioni Studentori Shqiptarëve në Stambol, union ky i cili ka përfshirë gjithë studentët që kanë qenë jo vetëm brenda Stambolit, por edhe në qytete tjera në Turqi. Aty kam pasur që edhe studentët tjerë që kanë qenë nga treva shqiptare, kanë qenë, mu të them lirisht, 90% e kanë mbështetur lëvizjen vetëvendosje. Se arsye që ti bashkëngjitën lëvizjes vetëvendosje është lideri i lëvizjes vetëvendosje, kryeministri Albin Kurti, ka qenë ai motivuesi më i madh deri më tani që unë ti bashkohem lëvizjes. Instancat dhe veprat e tij dhën kontributit për çlirimin dhe pavarësinë e Kosovës, pastaj duke marrë parasysh edhe demonstratët e studentëve që janë mbajtur në vitet 90-ën, 97-ën, 98-ën, kështu me radhë, po ashtu kontributi i kryeministit Albin Kurti dhe në qëllërimit dhe pavarësisë e Kosovës, ku ka qenë një herës edhe ndihmës i të ndjerit tani adhetarit madhë Adem Demaci, edhe më thonë, në një farforme kjo ka qenë edhe shtytësi im që ti bashkëngjitëm. Po nëse marim edhe në kohën e periudës së pas luftës, Albin Kurti ka qenë ai nga rradhët e parë që i është përshkëngjitur edhe demonstratave dhe protestave paqësore kundër ndarjes së territorit të Kosovës në parcela apo në ndryshe siç njihet Zajednica në apër asocionit të komunave sërbe, a ka qenë i pari që e ka ngritur zërin që t'i del kundër kësaj. Me një farforme, gjitha këto virtytet e kryeministit, po edhe bashkëpartiakët e tjerë brenda lëvizjes, kanë qenë ai motivi im kryesor që sot unë ti bashkëngjitëm lëvizjes vetëvendosje. Tani jam kurështar ti si njohës i mirë i marrëdhënieve ndërkombëtare, politolog dhe analist i politikës dhe politikëbërjes, kush do të jetë fokusi yt? Kush do të jenë fushat? Falni. Kush do të jenë fushat në të cilat ti do të fokusosh dhe do të jesh, hajde të themi, më i angazhuar që ta ngresh zërin dhe mos të jesh vetëm si kukull aty, do të thënë, në Asamble Komunale? Po, me qenë se tani dhe jam në Rovec dhe një pjesë më të madhe të kohës do të qëndroj këtu, pasi edhe jam kandidat për Asamble Komunale, fokusi im do të prek tri pikat kryesore, si që janë shëndetësia, bujqësia dhe arsimi. Sa i përket shëndetësis, unë përsa afrë me kam parë problemin që qytetarët tonë hasin kur është të punë e sektorit shëndetësis, ne në qendrën e mjekësis familjare, ende nuk i kemi në funksionalizim repartën e dializës, kjo është për fatë keqë, mjetet janë instaluar aty, ka qenë një kontribut i madhë
për aparaturën, gjëra të tjera materiale, kurse ende nuk është në funksion. Do thonë, kjo është për të ardhur keq, sepse pacientët tanë duhet marrin rrugë që të shkojnë deri në Prizren, të kryen, do thonë, atë procesin e hemodializës dhe të kthehen. Kjo është, përveç se është lodhje fizike, po ashtu është edhe lodhje psiqike, njëri vetëm kur i bie mend që duhet i bëj 35 km të shkojnë në qytetin tjetër, tu e pas, do thonë, këtu gjithë, do thonë, me, do thonë, pas në qendrën e mësirë familjare. Pra kjo është prej prioritetet mjetë para që funksionalizimi i hemodializës dhe mund duhet tjetë parimi kryesor. E dyta, në bujqësi, implementimi i sistemit të ujitjes së tokave si pas standardeve evropiane. Moris, unë kam pasur rastin të shkoj të vizitoj qytetet e ndryshme në Turqi që ngjësojnë kogja shumë qytetit të Rovecit, qytetit bujqësore turke. Kam pasur rastin të shohë përsa afrim atje sistemet më moderne sa i përket sektorit bujqësisë, duke nisur nga ujitja, dhe më thonë, sistemi pikë, kështu me radhë, dhe gjithmonë e kam pasur atë ndjenjë asikur ky sistemi njëtë kishte edhe në qytetin tonë, edhe në Rovecë. A është mungesë që nuk kemi ujë? Jo. Ne kemi ujë të mjaftueshëm, ujë me bollëk, qoftë në ujin e pijes, qoftë për ujitje, mirë po që ka mungon është implementimi mjeteve, fillimi kësaj pune, dhe më thonë, zhvillimi në këtë aspekt, e besoj se me ardhin time si asamble, do të bëj qmos që kjo të vitalizohet, dhe më thonë, të jetësohet kjo projekt, projekti i ujësilësit dhe projekti i ujitjes e tokave bujqësore. Se për këtë kësaj, unë kam qenë në koordinim edhe me kryetarin e ardhjes, zotërin Visar Kurenice, që ky projekt, nëse jo për një të ardhme të afër tani, por brenda mandatit tonë spaku, t'i hedhin, do thonë, temelet, hapet e para që ky projekt ta marrë vendin e vet. Në arsim, nëse zgjedhim asambleist dhe qytetarët e mi më besojnë votën, atëherë do të përqendrohen në luftimin e afërave korruptive. Kjo është një sëmundje që ka glabruar jo vetëm qytetin tonë, por gjithë rrjetet e Kosovës, do të thonë, punësimet partijake, punësimet me afera nepotiste e kështu me radhë, do të thonë është një mangësi që duhet patjetër të eliminohet. Pra me ardhen time unë besoj se mësimdhënësit dhe drejtuesit e institucioneve shkollore duhet patjetër që ti reduktohen një procesi të testimit ku më i miri, më meritori duhet ta ketë vendin ku ai meriton, por jo sipas kartelëve partijake dhe familjarizmit gjatë cilë këndorë të bërë më tani. Po ashtu, se i përket arsimit, kam prioritet lartë që të bëhë digitalizimi i shkollave, futja lëndës digitale, e drejta qasjes e mësim dënësve dhe prindërme në verifikimin e suksesit të fëmijëve të tyre. Kjo është një sen shumë kryesor, ku prindërit tanë do të kenë qasje që shohin fëmijët e tyre se si po jetë, dhe më thonë, sistemi tyre edukativor, si morë notët, dhe më thonë, nivelli tyre, kështu me radhë. Po ashtu, në plan programin tonë të qeverisës 4 veqare, levizet vendetose në Rovec, e ka futur edhe programin për shujtet që do të ju jepen në zënës nga klasët 1 dhe në klasën 5, pastaj investimi për futin e pajisive të teknologjisë informative në të gjitha shkollet dhe ngritja e kabineteve të fizikës, të biologjisë, kimisë, bibliotekave, kështu më. Ne jemi në fakt duke jetuar kohën e pandemisë dhe kam përshtypjen që këto daljet, vizitat me elektoratin, edhe ato të pakta është dashtë me e respektuat të themi distancën. Fizikun, distancën e gjithë këto gjëra. Mirë po, nga ato takimet e tua, kush janë shqetësimet e bashkëqytetarëve tanë? Mos themi të tutë, se të tutë janë edhe të mitë, kush janë ankesat e tyre? Çfarë ke arritë të kuptosh nga tereni? Për çfarë ha dhe flasin ata? Po, se kam përshtypjen tani kur po shohin dje me vajza të reja si ty në këtë rast, themi elhamdulillah, pas kanë ardhë gjaku i ri dhe
e shohim një lloj selameti, një lloj shpresë, një lloj drite në fund të tunelit dhe me nxit presim që t'u hapim zemrën, t'i kjajm hadhet me ta bashkë. Për çfarë është diskutuar? Më lejoni që para se të përmend këtë pikë, më kujtohet një prej profesorëve të mi atje në Turqi, më patë thënë një gjë, parasysh se unë desha të vazhdoj më tutje atje, të punësoj vetëm se e kam pasur punën time në Turqi, dhe më pyet profesorit çfarë ke ndërmend. Thash, vazhdoj këtu, domethënë punësojmë, nga se në Kosovë nuk ka perspektivë, nuk kam që të them, nuk do gjej vetën time. Jo, më thot, ti sa i përket punës, ti ndoshta mund ta kesh një punë këtu të jetosh. Mirë po, Kosova të rreth ty. Vendi ku je lindur, ku je rritur, duhet të kontribuosh të kthehesh atje. Dhe nuk duhet të jesh i vetëm. Gjithë ju që keni marrë këtë rrugën, domethënë e studimeve, gjitha këto sakrifice që i keni bërë jashtë atë dhe tani duhet t'i bartni në vendin e ju. Implementoni pa dyshim. Dhe ai profesori im i filloi të më shpjegojë domethënë për ato peripecit ai që ka pasur, po edhe kolegët e tij gjatë studimeve që ai ka pasur, ai më thonte se të njëjtën gjendje kemi qenë edhe ne në Turqi domethënë. Ndoshta edhe më tërë. Edhe më të rënd Turqia. Mirë po, fal bursave të shteteve të jashtme që shteti turk ka marrë një jashtëzakonisht mirë sa i përket bursave të studimit Fulbright, që është në Amerikë, pastaj është Jean Monnet në Francë, është në Angli, është Dadi në Gjermani, kështu me radhë, më thonë, i kanë gjitha këto lidhjet. Studentët turk, zakonisht, studimet bazike, studimet bachelor, i përfundojshin në Turqi, ato post-universitare në shtetet e jashtme, sidomos në Amerikë, mirë po qëllimi tyre ka qenë që jo të mbesin në Amerikë, po, ktheje në vendlinë dhe kontriboj. Dhe kjo është rezultati i gjithasaj pas 20 vitesh ku është tani Turqia, domethënë me gjithatë ekonominë e zhvilluar, qoftë në ushtri, qoftë në armatim, në bujqësi, sektore të ndryshme, domethënë shëndetësi kështu me radhë. Pra edhe ai më thotë ai profesori im, ktheu në Kosovë, kontriboni në vendin tuaj. Kosova ju pret juve, nga se ti ndihesh krenar kur e shef vendin tënd të zhvilluar, domethënë në formën më të mirë që e meriton. Dhe të kthehemi të pyetja, pikrisht është ky vullnet që detyrojmë të kthehem, domethënë prapë në Rrovec dhe përsa afërmi të njihem me problemet që qytetarët jasin ditë për ditë, ekzistojnë prej problemeve më të ndryshme. Kam pasur rastin drejt për së drejtit, domethënë të rritë tanë, si mosha ime që ose bëni ndoj gjithë, më thonë, hapë ndoj sektor për punësin, më thonë, për ekonomin, për zhvillim e Rrovec, ose të të largoj me gjithë, më thonë, i murën gjithë rrugët i gurbetit. Kjo është ajo që mësë shumë të me ka prekur, nga se rinia është shtylla kryesore, është arteria kryesore për një vend. Më më dhimë pëse të kur të rritë tanë si punë krahu iki në përvendet përindimore, do të mbesin këtu vetëm, do të thënë, prindrit, atër që do bëhet me të armën e Kosovës. Kjo është, do të thënë, gjë më të merruese që duhet të preokupoj si cilin nga ne. Muharrem, edhe tani më falë që për ndërpres fjarin insha dhe të keqen. Është më të merruese kur e shë një, të themi, me master, me doktoratur, punon kamarier, për arsye të politizimit edhe të vendeve të punës. Dhe më thënë, nëse nuk i përkas një x, y subjekti politik, unë nuk i kam një vend pune. Fatkesisht, unë ashtu si që e përmendë edhe më herët, punësime si pas aferove për tjake është ajo që e ka sëllur Kosovën në këtë gjendje ku jemi tani. Kjo duhet pa tjetër të eliminuat dhe të vje meritokrasia të mbizetuajnë në këtë aspekt. Dhe unë mendoj se levizeve të vendosje duhet të ketë si bazament fort që nëse ku të vi në pushtet mos të stagnoj me të njëtët gjera që i kam pasur edhe pushtetarët që kanë qenë para nesh. Më thonë, kjo duhet pa tjetë të eliminuat me qëllim që të parandalojmë këtë fluksin e madhë që e ka goditur Kosovën që ditë pas ditë të rritë vetëm se kuna ikin nga vendi ynë. Atërë, thot njëri ju, kumbeti gjithë aj mundi, gjithë aj sakrificë, gjithë aj gjaku i dëshmorëve që është dhelur për këtë vend. Atërë, pas ka vlejtur për këtë ditë që tri tanë, dhe më thonë, ti marrin valizhet dhe t'ikin jashtë vendit. Kjo është
më thënë, më të merruese. Në anën tjetër, kemi ballafaqime me qytetarët nga aspektet më të ndryshme që ata preokupohen në jetën e tyre, me qenë sociale, pastaj është shëndetësia, më thënë, kemi mungesë, një është zakonisht madhe, se i përket aparatëve në qendrën e mjekësisë familjare, më thënë, gjërat më esenciale mungojnë aty, duhet të plasohet një ide e re aty në zhvillimin e shëndetësisë, po ashtu edhe në bujqësi e ceka. Kemi fermerët tonë që vazhdimisht ankohen për kulturët e tyre se ku doj shesin, më thënë që do të bëhet me në këtë aspekt, pasi jemi qytet që jemi me vështaria rrushi që do të bëhet. Ne jemi dëshmitar në fakt që bereqeti i bujkut ka përfunduar në kontejner, marë parasysh që nuk ka pas një treg ose një pik mbledhëse ku ta deponoj rrushin specin apo çfarë. Pa dyshim, pa dyshim. Dua sa më shumë të përfshi, pikët brenda programit, po luftoj me kohën, e kemi minutazhin e caktuar. Edhe një tjetër pyetje. Tani marë parasysh që ke kontakte të shumta dhe janë disa vite ande jashtë. Me ty si asambleist do kenë mundësi të rinë tanë nxënësit tanë studentët e komunës tonë ta kenë atë binjakëzimin, shkolla me shkollën, studentët atje të vinë këtu, studentët këtu të shkojnë atje, qoftë edhe për një vizit, vikendi në për universitetet e tua dhe të ballafaqohen me atë mënyrën se si studiohet atje, si studiohet këtu. E ke menduar edhe këtë gjë? Po, normalisht, koha e gjatë e imja sa kam qëndruar në Turqi, po edhe një pjesë të kohës që pa të kaluar edhe në Evropë, pikrisht në Gjermani, më ka ndihmuar që jo vetëm për vetën time nesër, domethënë nesër ta gjej vetën time sa i përket drejtimit ku studioj, po gjithmonë kam pasur në plan që edhe bashkëqytetarët mi të kenë një qasje sa më të lehtë, që të dhe inkurajojë gjithë ata studentët që kanë dëshirë të studiojnë jashtë vendit. Me të vërtet është një eksperiencë e jashtëzakonshme kur njeriu del jashtë shtetit vetë për vetëse përfiton në profilin e tij të jetës ku ai studion, shkencat e tij, domethënë që ka përfjedhur. Jashtë kësaj përfiton edhe në gjuhë hujë, përfiton edhe në kulturë, përfiton edhe në traditë, në ushqimet, në veshjet e kështu me radhë. Andaj gjithë ata studentët apo bashkëqytetarët e mi që kanë dëshirë të studiojnë në këtë aspekt në shtetin turk, jam i hapur në çdo moment, në çdo kohë që atyre t'ju ndihmoj, në çdo formë, qoftë përmes aplikimit në bursat e shtetit turk, po edhe në forma tjera, jam gjithmonë në gatishmëri që t'i gjendem afër bashkëqytetarëve tim, studentëve nga komuna jonë. Jashtë kësaj, desha të ndërlidhem edhe me atë farë vaznimin e qytetit të Rrahovecit, binjakëzimin e qytetit të Rrahovecit me qytetit rajonale apo edhe në botë ndërkumtare, kam parë qytetet ndryshme që me të vërtet i ngjasojnë komunës së Rrahovecit. Qytetet që janë qytete bujqësore, që mirën me kulturët bujqësore, po edhe për nga relieve kam hasur shumë qytetet turke që me të vërtet thëshën valë a jam në Rrahovec apo ku jam. Dhe aty gjithmonë kam tentuar që të vije një ditë, të vije koha që t'i binjakëzoj, pse jo, qytetin e Rrahovecit me qytetet e Turqisë, po edhe të Evropës, në njëmi për kulturë bujqësore, do të ishte shumë e mirë dhe për të dhënë se besoj që qytetet e Rrahovecit të binjakëzohet me qytetet që janë përka kultura, përka bujqësia, dhe më thonë përka relievi dhe traditat me qytetet, pse jo, ndaj qytet vrështar që është në Itali, që është në Spanjë, në Francë, pse jo edhe në Turqi, e kështu me thonë. Unë jam njëri në dërkomtarë, përveç se dua vendin tim, dua Rrahovecin tim, në të njëjtën kohë, kam dëshirë që atë profilin, bagazhin tim, në aspektin dërkomtarë, ta plasoj edhe në ndihmes të qytetarëve tanë, dhe më thonë, që Rrahovecin të ngrisim në ekonomi duke i thirur investitorët huaj që sa më partë. E pikrisht kjo është edhe ajo pikë tek investitorët, këto kontakte do i shfrytëzoj? Po,
un kam pasur kontakte me faristët, me biznesmenët, me të vërtet njohur në Turqi, cilët janë edhe me prejare shqiptare, emigrantë shqiptar. Dhe mikpritja tyre që më është bërë në për zyret, më thonë, ka qenë jashtëzakonshme. Unë ka qenë, më thonë, një përshtypje shumë e madhe për mu, kur më thëshin, pse jo, pse mos të vim në qytetin e juaj. Unë e promovoj qytetin tim, qytetin e Rrushit, më thonë, për Rravecin, gjithmonë jo përmendja tyre se Rravecia ka Rrushin që mund të ngaroj në ambientet, më thonë, në ndryshme të botës. Edhe më thëshin që pse jo, kemi dëshirë të vim. Por normalisht kjo mund të implementohet vetëm nëpërmes zyrtarizimit, do të thënë kur ne nëse vinë nesër në pushtet, që besoj me vota e qytetarëve nëse do ta kemi besimin e tyre, që përmes protokoleve kjo është më e lehtë. Duhet me protokol që të shkojmë në për këto qytete, do të thënë shkojmë të vizitojmë qoftë në Stamboll, në Bursa, në Izmir, ku unë i di dhe njoj për sa afër me këta biznesmenë të njohur, që gjithmonë e kanë hapur dhjerën neve dhe ata janë të gatshëm. Mirpo jo me rëshfetet si që ka ndodhë dherë më tani, jo me haraqë. E kjo ishte shumë këtu, po, këtu duhet ketë një transparencë, dhe më thonë, duhet ketë qëlimi, jonë duhet jetë që t'i ndihmojmë qytetarit, jo t'i ndihmojmë gjepit, si që ka ndodhë dherë më tani. Nëse këtë nuk e bëjmë, atëherë për mendimin tim është e gjitha e kota. Unë publikisht po i thaj miqve të mi që ne në një nga emisionet në gjurmë, do flasim në mënyrë më të detajuar për profilin tënë, sepse për 40 minuta sa unë kam në dispozicion për fushatën zgjedhore, nuk kam mundësi për të eksploruar aqë që do doja, po edhe ti më premton publikisht që do të vish në një emision tjetër, ku nuk do flasim për fushatën zgjedhore, po për këtë përvojën tënë dhe Turqia, Rravecë, Kosova edhe për këto marrëdhënie. Numri rëndor dhe një mesazh pse duhet pikrisht ty me ta dhënë besimin, me na bindë në një farë forme. Numri rëndor imi është numër 2, është fare lehtë në krye të listës. Okay. Po, unë besoj se përveç meje ka dhe kandidat tjerë që normalisht do të kontribuojnë, domethënë secili në atë pikën e vet ku ai është i profilizuar, po sa i përket meje, unë në gjithë këtë bisedë sa mujtë me përmend, prapë po e ripërsëris që kontributi im do të jetë jashtëzakonisht i madh në ngritjen e mirëqenies sociale në qytetarët e komunës Rravecit, qoftë në aspektin, qoftë në sektorin bujqësor, arsim, shëndetësi. E imi është që aty ku munden, aty ku mund të jashtri dorën qytetarët, aty ku mund të ngrisim mirëqenien sociale, zhvillimin tonë, progresin, të shohim progresin e Rravecës, se me të vërtet jemi mbrapa, do të thotë 20 vite asgjë nuk është zhvilluar fatkesish në komunën tonë, dhe kjo më brend, do të thonë brend mund në zemër, do të thonë në vend, nuk mund ta shoh më tutje Rravecën kështu. Qëllimi im është që sa më parë të ngrisim vendin tonë, të kontribuojmë diçka për të mirën e popullit tonë, rinisë qytetarëve tonë. Edhe një pyetje si politolog dhe jashtë gjitha këtyre pikave që i kemi diskutuar, a është realisht lëvizje vetëvendosja jo shpresë që ne për 20 vite, dhe më thënë, pas luftës e kemi pritur? Sepse vazhdojmë të jemi në geto, pasaporta jo nuk po njëhet, vizat ende nuk i morën. Ti si specialist i politikës si e mendon? Gjitha këto vitet, ne i kemi provuar pushtetet apo partit nga më të ndryshme. Ka qenë gjitha të mund? Po, ka qenë partia demokratike, pushtet, ka qenë Lidhje Demokratike, ka qenë AAK-ja. Dhe më thonë, shpresa e vetë me kam vetë, dhe më thonë që ta provojmë edhe lëvizjen vetë vendosje. Më kujtohet, ka qenë viti 2018, pak para se ta mbroja temën e masterit, vje delegacioni i kryeministrit Albin Kurti në Stamboll dhe e mbaj një konferencë për studentët. Kemi qenë jashtëzakonisht numri i madh i studentëve nga gjitha krye shqiptare. Dhe pyetjen që e kanë bërë kryeministrit dhe deputetëve tani që janë të lëvizur vetë vendose ka qenë: nëse me të vërtet e keni idealin që ta ngrisni këtë vend, që ti theni mjaft më korrupsionit e afjereve të ndryshme, zhvatjes popullit, zhvatjes qytetarëve tonë, atër, hajde të lidhim besatimin këtu tani.
dhe përgjigjen që kam marrë nga kryeministri ka qenë ne pikrisht për këtë punë jemi ardhur këtu. Shpresa jonë jeni ju studentët që edhe ju nesër të vini të kontribuoni atë Kosovë. Kështu na është drejtuar kryeministri Albin Kurti, studentët që kemi qenë në Istanbul, më thonë, shpresa pa ju ne nuk mund të bëjmë asgjë. Më thonë, shpresa jonë jeni ju studentët, jeni ju rini e zhvilluar. Me gjithë bagazhet që keni, më thonë, tuaj, duhet të kontribuoni të këtheni dhe bashkarisht ta ngrisit këtë vend. Dhe besoj se jo kot është edhe motoja e lëvizjeve vendosë bashkëqeverisin. Më thonë, pa bashkëqeverisur, vendi nuk mund të ketë prosperitet dhe zhvillim e integrim. Muharrem, kënaqësi që të patë në studio, të jam mirënjohës për kohën, faleminderit shumë, e ne pas 17-tit do pim një kafe bashkë dhe dua një portret jashtë a kësaj, po një portret të aman me atë përvojën tënde andej në universitetet më prestigjiozet e Turqisë. Faleminderit, ishte kënaqësia ime që ndam këtë kohë së bashkë këtu, besoj për takimet arshme, dhe t'i shpallosim edhe temat tjere. Pa tjetër. Do t'me interesojnë. Pa tjetër që po. Dere shikohës të dashur, ky është edicioni i gjurë më të përsonte. Unë edhe njerë dua ta falenderoj për zemërsisht zotri Muharrem Shtavica nga rradhët e Televizijës Vetëvendosje, për ndryshe kandidat për Asamble Komunale të zgjedhjeve lokale të 17 tetorit, numri i ti është 2, edhe si gjithmonë që ju them në fund programit, mendoni 3 herë të 4 të nëveproni, mos bëni pazar me vota. Natën e mirë.